A është e përgatitur Partia Demokratike për të ardhmë për shtetë, sepse nuk mjafton vetëm kjo që that ju, dëshira që, ose ajo që po e quajmë gabim të qeverisjes së Partisë Socialiste, por a është e përgatitur Partia Demokratike për të ardhmë për shtetë, a ka ajo një, ka krijuar ajo një frym masive dhe jo vetëm të militante saj, se antarët e Partisë Demokratike që numrojnë 100.000, se kaq janë 100.000 PS, 100.000 PD-ja, ata do votojnë Partinë Demokratike, por gjithmonë problemi është për atë zonën gri. Por t'i dhënë përgjigje kësaj pyetjes tuaj, unë po t'ju them një gjë shumë thjeshtë. Për çfarë arsye Edi Rama inicion nëpërmjet një grupi deputetesh ndryshimin kushtetues për të eliminuar të drejtën e koalicioneve? Sepse ai e din shumë mirë se fundi i tij është tani dhe se e ardhmja e tij është në opozit dhe nuk ka shanse, zero ka shanse. Kjo nuk do të ndodhë. Se çfarë mund të ndodhë nëse kjo vendoset? Jo, a them, tendenca dhe dëshira dhe shpresa e vetme që sot ka një kryeministër është çfarë pasojësh mund të ketë? Të përçarë koalicionin opozitar. Duke mos lejuar koalicion. Po mirë, ti bën koalicion pas zgjedhore. Mfal. Me ndryshim kushtetute, vetëm e vetëm që të mbaj frymën gjallë dhe shpresën tek të vetët. Sepse ai e di, gjithë opinioni, sot kudo, e ndjen shumë mirë që ora e Edi Ramës ka ikur. Edi Rama tashmë është një ish. Jo, nuk është një ish, ka edhe një vit për të mbyllur mandat. Një vit, thonë ju, se s'është një vit, janë pra ne them një është ish. Dhe koha e ti ka mbaruar. Shikojni këtë ju, si media, keni kontakte për ditë dhe mund të shifin edhe të çdo qytetar. Të gjithë edhe të majtët, tashmë janë të pashpresë të me Rilindjen dhe me Edi Ramën. Partia Demokratike ka një lider që tash me soft dhe me profil perëndimor, dhe kjo është shpresë dhe besim. Partia Demokratike ka paraqitur dhe opozita. Më fal. Profil perëndimor, më zoti. Po sigurisht. Ku e shikoni ju? Po pse nuk e shikoni ju? Se mua profil Tiranës për shembull më duket, po jo profil perëndimor. Softi i Luzim Bashës, softi një lideri perëndimor. Po ku e shikon? Tek çdo gjë, tek sjellja, tek komunikimi. Mos e shikon kështu si çallam që është 2 metra i gjatë tani, se kemi këtë tjetër është më gjatë. Po ky është bizantin, ky është ndryshimi. Ky është shumë kjo është ndryshimi. Pra, ka platformën e të cilën po e shpalos çdo ditë lideri i opozitës. Po ta shihni në takimet që ndërmerr, ai çdo ditë parashtron platformën e qeverisës.